Një 68 vjeçare është arrestuar në Strelc të Malishit pasi dyshohet se ka ngacmuar seksualisht një 19 vjeçare. Në komisariatin e Malishit, në praninë të nënës së saj, vajza e mitur ka deklaruar se 68 vjeçari, Iqmet Skënderi, e ka ngacmuar në dyqanin e tij. Nëna e së miturës, Marcela Zito, që sipas policisë ka denoncuar rastin, përpara mediave mohon që 68 vjeçari të ketë ngacmuar 19 vjeçaren. Me ka ngacmuar i thalla atë pista me kaq. E kishte prekur vajzën? Jo, jo vetëm atë pista i thamë. Myfit Skënderi, vëllai i 68 vjeçarit, mohon akuzat e ngritura ndaj vëllait të tij, ndërsa pretendon se historia është stisur nga nëna e vajzës, e cila ka shumë borxhe për të shlyer në dyqanin e 68 vjeçarit. Një për njerëz shumë i mirë, nuk e bën këtë punë. Ka mundsi, ka patur një lek borxhe aty, ai në fakt i jep leka shumë borxh, domethënë. I jep veresia se, domethënë, për ata që s'kan, i jep. Ai ka 30 vjet që tregton në dyqan. Nu i ka dar një laf. Aty ven gra, ven vajza, ven gjitha. Ta shi kuj 70 vjet sot, ta ri te ingot 70 vjet, mu as ma pret me një. Pas denoncimit nga nëna, policia e Malishit arrestoi 68 vjeçarin, i cili pritet të njihet me masën e sigurisë nga gjykata e Korçës.